Kole Stefanovski, 32 vjet, punon si mekanik në ndërmarjen publike të rrugëve në sektorin për mekanizëm. A i ankohet se drejtuesit në ndërmarje po i keq trajtojnë punëtorët. Njëri punëtor rroga i është ulur për 15% për shkak se nuk ka punuar më 11 tetor, që sipas ligjit është pallur ditë jo pune. Kemi probleme sepse po sillen si të çmendur ndaj njerëzve. Keq trajtimet bëhen nga shefi jon. Unë punoj që 32 vite si mekanik, njëri sy e kam të dëmtuar dhe me dokumente jam invalid. A e thot se është i shqetësuar për shkak të transferimit të barakave nga lagja Kiselavot në Zhelezar. Si pas ti, kjo ndodh për arsye se po ndërtohet një rrugë e cila do të kaloj në përvendit ku tani ndodhen barakat. Problemi është se po na torturojnë. Ne nuk duam as të zhvendosemi, por duam të punojmë aty ku kemi punuar deri më tani. Në Zhelezar ambienti është shumë i ndotur, kurse këtu është më mirë. Jemi këtu për të marrë përgjigje nga drejtori i ndërmarjes publike për rrugë, Siniša Ivanovski, i cili akuzohet nga punëtorët e tij se po keq trajtohen. Kurse punëtorët që punojnë këtu na thanë se për momentin gjendet në një takim. Nga inspektorati shtetëror i punës thonë se aty nuk kanë bëritur asnjë ankesë nga ana e punëtorëve, por në rast se pranojnë ndonjë ankesë, atëherë do të prononcohen. Mbikëqyrjet bëhen rregullisht në bazë të programit vjetor. Gjithashtu veprohet ndaj ankesave të punëtorëve që ankohen deri tek inspektorati për mbrojtjen e të drejtave të punës. 320 punëtorë nuk pajtohen që punëtoritë e tyre të dislokohen nga Kiselavodë në Zhelezar, sepse siç thonë, atje nuk ka kushte për punë. Paralajmërojnë se në rast se nuk përmirësohet marrëdhënia e drejtuesve me ta, atëherë do të detyrohen të drejtohen deri te inspektorati shtetëror i punës.